E shisha vetën pak dëshprume, me shumë kilogram, pa vullnet. Secilën njeri kur s'provohet me diçka, thot që adin ishalla veç fëmijët i kemi mirë, janë të shnosh, janë me jetë, e unë e po provu edhe atë fëmijën që është pa jetë, ose pa ymër që shto e brana po. Nuk mund është nështë me përqaf që më përqen këto që e ki, se e din që tjetërës se ka shembull qatë përfaqësim, qatë ngrohtësi. Prej lindjes e kom prit, se kom ditë datën kur kom ndru fëmiju jetë, se unë e kom ditë që po thuj se janë gjasat minimale. Edhe ka kalu kohë e gjatë kur mu alarmi çdo 3 orë më ka bo. Nuk kisha zemër me nalë se më duket po shkëputna. Kur isha moshatar të djalit tem, se gëzohna kur isha në moshën që. Mes katër muresh, të dielën nga ora 20.